Respekt bukës që pa ha. Ja ti po Të edhe mollë ty. miell. Ja ti po edhe ty. Për respekt bukës, se mos fal budalliqe. Hajde tash dy avionat. Hajde tash dy avionat. Hajde dy aviona. Gjuj tash, beli, bënu, ti- bandet, bënu burr. Ai do, ai do apo si do, po pyes edhe herë. Po, hajde tash ti tha, a je burr? Ti qenë ke super mashtrus, krejt shkruajshin këto super mashtrus, super mashtrus, Po super ti mashtrus. fisin aty edhe ty pra me qenë mashtrus. Edhe aty në shumë të mashtrus Ani, edhe ti qifsha rob ty, fisin vdekni krejt çaj ki. Po bëthqir qenke, për zotin, ti qenke bëthqir, klysh kurve, që shkan përshkru këta tjertë, e vërtet, o ju lumt kari juve, që e shoni, shkoni krejt anë, na bëni raport, qi Hajde më tani bëni rob, komplet, se kam kë po bërë, lëp këm ja hajde. qi nonën e nonës tel krokodili, me përplasi kështu. Bandet, mos më qëra ashtu se ti mësu me këta tjertë, me klësh kurva, po unë jam femër, unë e vet ty gjithë gjeneroj. Bëthqir. A që si bëthqiri qenë këtë ja? Je kur, me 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 A, edhe me çfarë? të mall, A edhe di me ky kush o ujë babi mall. vet, se nona vet u shkërdhujnë me 100 veta. Sa, Ja po, qif po, sharap, po, ky qenë ka me të po, vërtet, po, ta ka po, qitë se tani nonën e nonës. Ta Pak të një shimo kodë të pufa, dyra hajde. aty. Pak të një kodë pufa, hajde, hajde, hajde. Edhe ky herë Selmani. Ky edhe aty. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Ky edhe aty. Hajde, hajde, do ma hash mundin ti mu. Po qenë kë me të vërtet bëthqir. A çfarë bëthqire, vartë Çfarë bëthqire qenë ka ky bënë me me. Qifsha rob bendet, qifsha fisin, qifsha krejt çaj ki. Bëthqir, klesh kurve. A di çfarë do bësh ti mu? Mutën do ma hash. E qifshara. Ti Që të lala dhe mut jam është diamant për ti mara bëthqir. Ti qenë ke super mashtrus, krejt.